E rënd, Dr. Esha bie nga kati 5 të spitalit gjatë konferencës për veshjen e mjekve. Një ngjarje pazakont ka ndodhur në Rusi. Një Dr. Esh ishte në një konferencë drejtuar shefave të saj pas ankesave të vazhdueshme për munges të veshjeve mbrojtse të mjekve gjatë pandemisë së koronavirusit. Dr. Esh Jelena, 27 vjeç, po fliste në telefon me ministrin rajonal të shëndetësisë në Krasnojarsk. Boris Nemik, kur në mënyrë krejt të papritur ra prej andej. Ajo tani është në kujdes intensiv kurse mjekët refuzojnë të flasin në lidhje me gjendjen e saj. Raportojnë mediat vendase. Nën kryetari i qeverisë së rajonit ka thënë se mund të ketë patur të tjera arsye përse doktor Esha ra deri në shqetësimet të saj familjare. Për shumë arsye mund të jetë mërzitur, mund të jetë stres i përgjithshëm ose diçka në familjen e saj. Është e vështirë të thuash se çfarë mund të ketë ndodhur. Ne mund të bëjmë shumë konferenca rutinë, por nuk ka ndodhur asnjëherë diçka e tillë, është shprehur ai.